Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Angel Shkyra prej Binjak, ky postimi i saj në habitit e gjithve. Si shoqëri shpesh japi mendime edhe të pakërkuara. Në grupin e personave që ndeshen në këtë realitet janë edhe gratë shtatzëna. Në lëkurën e saj, një gjithë të tilë për e përjeton dhe prezentuese e njohur Angel Shkira, që është rreth muaj të 6 të pritjes së ëmbël. Në Twitter, ajo ka ndarë eksperiencën e saj dhe thuajse çdo hap që bën jashtë. Ja çfarë shkruan moderatorja. Situata tipike shqiptare kur takon dikë që të sheh barkun. Lëre mos e diskuto se nga forma e ke djalë. Dy hapë më tutje takon një tjetër. Ua e pas ke vajzë, e sigur se duket nga barku. Mirë, një gjë është e sigur deri tani që me këtë bark do bëj o vajzë o djalë. Shprehet Angel. Një nga fansat e ka propozuar që të thotë se ka dy, edhe djalë edhe vajzë. Si dihet, është shprehur Angel duke mos përjashtuar mundësinë që të ketë dhe binjak. Kujtojmë se në rrjetet sociale ditë më parë, Angel tregoi se i vetmi person që e di gjininë e bebes është motra e Daxit Aurora. Sekretin e ka ruajtur edhe nga vetja deri në ceremoninë e zbulimit të gjinisë së bebit pas disa javësh.